A keni pa qysh i bi kapën Roki Dize qita që po thojnë Dize fufulcera qa po di une pse po kapni Rokit, Roki u dale ma mira ka lyp me thirr aty TTK mi thon paguma tatimin edhe une me pagu tatimin pse me thirr e kush i fufulcer ani ajo Pranvera kishe po keshi kompale shumë ani ky Mariani fufulcer me Mercedesin e kalbun. Le pa zote mos bëri ai gale. Tani ai tapallari 2 metra e gata ai nuk din a osht Besit Kelin a osht i fufulcer a osht këngëtar që se pat emrin më reqoj. Duket e ka Gagzon Tahiti. Po qysh bale burri botës po kesh pa lidhje aty, pse po kesh? A, aty Loki ka lyp me ka thirr TTK-në ka thonë dule unë me pagu për tetin, teti i Kosovës, tu Kosovës është teti jem, ale unë du me rejt aty me rejt rrugin, me rejt shpinin, me rejt shkollën, spitalin, tara smilat mi rejt se normal aty unë i pagu 7 euro tatim, a 6 euro, a ku ta di unë sha kushtoj, jo, edhe tani normal mëre burri botës qysh bë, me prish ashtu mi thoni Rokit i keqe e keqe, Roki ma mila.